Bashkimi Europian ka dyfishuar numrin e pajisjeve në dispozicion për luftimin e zjarreve në pyje, tha komisioneri BE-s për menaxhimin e krizave, Janez Lenarčič. Gjithsej 28 pajisje do të mund të përdoren për kriza në shtetet antare të blokut Europian si dhe në vendet fqinje. 10 aeroplanët e tipit Canadair, 14 avion të lehtë dhe 4 helikopter do të jenë gati për atë që pritet të jetë një verë të jetë nxehtë, tha Lenarčič në një intervistë. Ky vit ka nisur tashmë me më shumë thatësi se zakonisht, tha ai, duke ju referuar asaj që ka ndodhur më parë në Portugali, Spanjë, Francën Jugore dhe Italinë Veriore. Ndërkohë, së fundmi në disa prej këtyre vendeve ka pasur përmbytje, pasi uji i grumbulluar nga rreshjet e shiut nuk absorboi lehtësisht nga toka tejet e tharë. Kjo thatësire hershme e pazakontë, së bashku me temperaturat në rritje që po regjistrohen tani në Europë, janë natyrisht një nxitës kryesor i zjarreve në pyje, tha Lenarčič. Pasi vitit 2022, soli verën më të nxehtë regjistruar në Europë, shefja e Komisionit Europian, Ursula von der Leyen, në shtator njoftoi për planin për dyfishim të flotës ajrore të zjarrfiksve. Flota është e shpërndarë në mënyrë strategjike në gjithë bashkimin Europian në mënyrë që të mund të përgjigjet shpejt kur flakët shpërthejnë në periudhën kritike, nga qershori deri në tetor. Avionet janë stacionuar në 10 shtete antare, Kroaci, Qipro, Çeki, Francë, Gjermani, Greqi, Itali, Portugali, Spanjë dhe Suedi. Ky mekanizëm i BE-s u krijua në vitin 2001. Në dy dekadat e para, i aktivizoi mesatarisht 20 herë në vit, ndërsa në dy vitet e fundit shifra është rritur në rreth 100 herë në vit, tha Lenarčič. Duhet të ketë më shumë financime për shkak të ndryshimeve klimatike, sepse jemi dëshmitar të një intensiteti të shtuar të fatkeqësive natyrore në veçanti, paralajmëroi komisioneri BE-s për menaxhimin e krizave.